Padyshim, është një iniciativë e re dhe normalisht si çdo iniciativë e re ka debate dhe mbi të gjitha ka pikpyetje për formatin, për mandatin që do të ketë dhe sigurisht për impaktin që do të realizojnë në arenë ndërkombëtare, aq më shumë kur ka bekimin e presidentit të Shtetet Bashkuara dhe kur përfshin një sër vendesh tashmë të cilat janë atashuar dhe kanë pranuar ftesën e zotit Trump për të bërë vende anëtare dhe për të qenë pjesë e këtij projekti tashmë të personalizuar gati nga presidenti Trump. Debatet në Shtetet Bashkuara kanë qenë të lidhura pikërisht me zgjatimin e mandatit të Polit të Paqes. Demokratët kanë shfaqur një skepticizmi shpesh të lidhur me faktin nëse kjo iniciativë e re përpiqet të zëvendësojë Kombet e Bashkuara, nëse ka një lloj përpjekje për të zhbërë atë që zoti Trump ka kritikuar mjaft, pra vetë mënyrën se si funksionojnë organizatat e Kombeve të Bashkuara dhe shpeshherë aftësia e organizatës Kombeve të Bashkuara për të imponuar në konflikte dhe në situata të cilat shkaktojnë destabilizim ndërkombëtar, për vetë mënyrën dhe formatin se si është ndërtuar, ndërkohë që zoti Trump vjen tashmë me një propozim që është më fluid dhe më fleksibël nga pikpamja dhe sigurisht edhe krijon një ndërvarësi veprimi tek leadershipi i kësaj iniciative. Ndërkohë që republikanët kanë pasur pikpyetje, vetë senatorët dhe kongresmenët e ndryshëm republikan, më shumë kanë pasur deklarata në lidhje me kontekstin e ftesës që ka bërë zoti Trump për Kinën dhe Rusinë, duke qenë hezitues dhe skeptik për atashimin e këtyre dy vendeve të cilat kanë interesa strategjike mjaft të ndryshme nga Shtetet e Bashkuara dhe shpesh konfliktuale me të. Për Shqipërinë dhe Kosovën, ty do duk një ftesë që ka bëritur për zotin Osmani dhe zotin Rama pozitive që të jenë pjesë që në themelim të këtij bordi të paqes? Mendoj se është pozitive për shkak se duam po s'duam dhe pavarësisht nëse do të ketë apo jo impakt real afatgjatë, bordi i paqes ka tërhequr vëmendjen e opinionit ndërkombëtar për vetë pjesëmarrësit, për vetë formatin dhe për vetë aftësinë e zotit Trump për të imponuar në median globale aq më shumë me një iniciativë e cila presupozon se do të ndihmojë në shuarin e konflikteve dhe në parandalimin e konflikteve të tjera në të ardhmen. Kemi një mandat i cili është strikt për situatën në Gaza, pas pushimit me Izraelit dhe Hamasit, por që konteksti i charterit të deklaruar dhe të dakordsuar tashmë nga gati 20 vende përbën një mandat më të gjerë dhe një subjekt më të gjerë. Për vendet vogla si Shqipëria dhe Kosova është pozitive për vëmendjen që marrin, aq më shumë për vetë Kosovën, zonja Osmani, prania e saj atje mendoj se ishte mjaft pozitive dhe mjaft përfaqësuese për interesin e Kosovës dhe për atë atashim që kërkon të ketë dhe që ka pasur historikisht Kosova me Shtetet Bashkuara, pavarësisht se kush ka qenë në shtëpi të bardhë. Deklaratat sa vinde shtohen, është kryeministri i Greqisë sot, është ai i Spanjës që ka dalë kundër kësaj nisme, kundërshtitë e Francës po ashtu i ke dëgjuar, skepticizmin e Gjermanisë, Italia ka mburojën se nuk ja lejon kushtetuta, Britania e Madhe po ashtu nuk e mbështet për momentin, shikon një ndarje të re mes BE-s dhe Amerikës për të nisur të presidentit Trump apo rrugës edhe mund të sheshohen? Po, mendoj se refuzimi që erdhi nga një pjesë shumë e madhe e vendeve të Bashkimit Evropian, vendet më të mëdha dhe më imponuese në arenën ndërkombëtare, ndërlidhet jo domosdoshmërisht me iniciativën, por me atë çari që u pa në marrëdhënien transatlantike, që pati si fenomen dhe si shfaqje edhe kontekstin e Groenlandës, konfliktin për Groenlandën, me kërkesën që kishte zoti Trump për të marrë sovranitetin e Groenlandës dhe refuzimin që u bë në blok nga vendet e Bashkimit Evropian. Nisur nga ky fenomen, mendoj se refuzimi për bordën e paqes erdhi nga kjo situatë pak me tensionuar në marrëdhënien transatlantike dhe jo domosdoshmërisht me iniciativën. Një pjesë e vendeve evropiane kanë një frikë në atë përpjekje që përmenda më herët tek demokratët brenda Shtetit Bashkuara